Ajo së cilës si druheshin autoritetet e Tbilisit ndodhi. Një nga kafshët e egra të larguara prej kopshtit zoologjik gjatë përmbytjeve masive në kryeqytetin Gjeorgjan ka vrarë një njeri. Bëhet fjalë për një Luan i cili vazhdon të endet i lirë. Viktima është sulmuar ndërsa po mbushte makinën me benzinë në një pikë karburanti. E njëjta kafshë ka plagosur tre persona të tjerë. Deri tani ekipet e ndërhyrjes së shpejtë kanë mundur të kapin një hipopotam, të cilin e neutralizuan duke përdorur armë qetësues. Mbi një Luan tjetër, një ari dhe një hijen ndërkohë janë përdorur plumba të vërtetë. Shtetet e Bashkuara dhe Britania njoftuan vendosjen e një partneriteti të ri për të nxitur arsimimin e vajzave adoleshente, sidomos në vendet e prekura nga konfliktet dhe krizat. Pakti është arritur gjatë vizitës së zonjës së parë Michelle Obama në Londër. Në diskutimin e zhvilluar në kryeqytetin britanik lidhur me këtë çështje, Michelle tha se nisma e re synon të prek 62 milion vajza në mbar botën, aftësitë të cilave shkojnë kot, nga që nuk marrin arsimimin e nevojshëm. Të dy vendet njoftuan se do të shpenzojnë deri në 180 milion dollar në 5 vitet e ardhshme për arsimimin në Republikën Demokratike të Kongos. Në Gjermani është regjistruar viktima e parë e virusit MERS që ka marrë disa jetë njerëzish në Korenë e Jugut, çka sjell frikën e përhapjes së kësaj sëmundjeje edhe në Europë. 65 vjeçari mendohet të jetë infektuar gjatë një vizite në Abu Dhabi të Emirateve të Bashkuara Arabe. Ai ndërroi jetë në një spital të Saksonisë së Ulët për shkak të komplikacioneve të lidhura me virusin në fjalë. Ky është i pari rast i një vdekjeje të shënuar nga MERS-i në Bashkimin Evropian këtë vit.